Grüne Schock, mir servt na Gamecast TV und ihr Metzi, po wasch doi me loin GTA 5, jena këtu Director Mode, tash dona me këqyrim, tash dona me këqyr, kon dona me marë, mas pari Animals, po na vynë që to i kina lujt në pejot të këtu na dalin, qa ka tjetër këtu, këqyrni edhe ju këta karaktera, ta na veç i shkruni aty, Qka pi u pelqen, lujme edhe na me ta. Hadi përmarim njere... Qto? Space Monkey! Kuna ka qit me qit majmun? Taman gjungull dika? Tja gjym një shikim qërë majmuni me cigare, asit tompu... Tompus... Qërë njerëzit atje... Po du me shkumim... Mi re njerëz Qëtu mi o jep një boks Re nga ma shpejt O monkey Pipakuj Tona me këqyr A mundet me të parën ky me vra njerin Jepja i shpull qëtash I ranë syzat Kuj ka tonë Qërë kjo, ej, ta kom rej shokin të rej edhe të... Kjo ke knockout, ej, majmuni knockout e qitja, shërë majmuni mangup. Më, majmuni mangup. Po nganqaj. Tana, po dalim tash rrug, do na me këqyri, tash edhe pak tana e ndrojmë edhe karakterin tjetër, pe marim pik të ujtë mdoket mundet të medal, medal me një herë. Po, veshqyrim, po, që kujt, Director Mode. Hajde. Tana dana me këqyrë, që po buëm tash. Qere, ku na kanë, po në mamarë, po kjo është manki, kjo ishtë duft mu në gjithë që tu, po të tuzë. Pse na ka qitë që shtu qaj lërgë rrugës, manki në gjungullë, më. Monkey mangup në gjungull Kër ka heqë së po muj me hyp Ajde tash këtu po këshyrim Po afrohet Qëtu ish duft me mujt mëre Qa ashtu Monkey Kër ka kryte madh Qëqe po të mërej me majmunin a Këtona Ajde t'ju rej, delni se jëm qartë, delni kuku, delni, ta, s'po mund është me ja, apo del tash, apo del, ta, a do mo, ti në gjip, del, Del Mërdzun, policia, ka policia Kuhu, sa i qartë në që këmë imuni, del vesh kur më brojnë e Qërë Do të me shku cik cak Uta Mo, shkoj manki Tash jena këtu special force, police Unësia speciale Tash po këqyrim ku përna qëtë qëreni, veç këqyreni qëtë qëndrime, qa ka kjo e ka armë? Kom kalash. Special Force, ju lutem nalu një shtu, ju lutem nalu një. Ju kisha lut mundalë se ju më qartë. Special Force, ku qëfar të hetë shoti që ta e, që ku është aty? Special Force. O... A se kapja ton motor të kapke Qëre, a, jaja, neve na vyn Keri policis na e na special force Ade edhe këta dy t'i heki shpejt Edhe ta vjedhim që t'keren e policis We are special force, qëraj SMA Shumica për juve kam pasjef mu bo në polic Po që tash ma në fundu bo në polic tash dëna Mi ikë policis, mu ishim edhe Po që kësë kam
mi merë, a i kom gume në shpërthy me zdjes vet, dona këtona me i, edhe mi u ikë policve. Si t'ju ikim policve, na e kena përfitu që t'kerë, po që shëshini është të njekë edhe që kjo helikopter, që sa, që është të që duhet me ndryshu në rrugë, me shku të nelte, se nuk ka letë me mu bo polic, a përshë që a duni me bo, për mu bo polic, polic mas pari ju në konë hajna, kur i ka, ja u kanë vjedhë kjerë dikujna edhe tona, ju një këpi policisë edhe tona ju në bo vetë polic, që është të që a bojtë policia, polici, po veç këqëre sajnë të në njekë tre ylla, une nuk di që saj rrugës ka ju më hi, po jena të shku, qëri leprushat, më fani, oh, një e shkelja e tona këthena ma vonë për me hongër që atë lepër, veç mësë më hub dika, rrë që aty erdhëm të vendi mangupave që tu qëri turistat, së mundë mi u ikë, policëve, kur që shiqë, oh, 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 kuku, nashta u konë që kuj këci mi mirë, nashta i keqë, tash dona me këqyrë, që është po vlerësot që këtë këtimi ikë mëre këtë kjere 7-10 që këtë kuku o kuku ka e në raj o ka në përcilë 7-10 që në të në unë gjdo hap po s'ka dërt s'na u ka tek neve se me bume në u tek e marim edhe 7-10 e ikim po ne do në mi ikë qështu që e policis what ku mi ikë edhe i gjamp që tu që kështu jash zakon shumë bravo mduket se i ikim helikopterit veç duhet mu mshef në për që të vende edhe na u bonem polic qërën i veç qëfar kjeri policis opa o ka vjen i kjeri policis dy këtona duhet mu këthy me shku të nelte ish duft që tash ish duft mu bona polic si heken qëto ylla, heku një yllat, qërë një e kalum qëtë, qërë edhe një lepërushk, edhe një lepërushk, kuku ka pështu që, au, qaj shkoj e veç këqërë një, ka është, qërë një ka është lepëri, i dekun, edhe ikim policis, edhe jena bo polic shok që, qërë një, kuku, kum ka ka plumi e, po s'ka dërt, jëm shumë i fort, që, pri juve, që kini thonë, shumica pri juve, bonu polic, ma në fundu bona polic, edhe polic me shkollë kështu, ka prollat aty, si kini po edhe vetë, nuk ka letë mu bo polic, mas pari duesh mu bo hajnë, plashkash, rebel tona dzeza për mu bo tona edhe polic edhe shtash kur u bonim polic po shojmë diçka që atje qka është ajo a mundë me eliminu eliminimi ke perfekt tash këqyrim qa keq kjo keqë si puma qka kjo një farloj pumes pesho diçka egrë ke po ma të egrë se njeri s'ko ma i egrë se une s'ko qështu që qe shok po dalim tash midis rrugë qëtu që edhe ju e kini po që tash jim polic i sukses shum në detyr që kena edhe shotgun kena e kena mikro uzin e kena kena edhe bombe A dhe mu ishim ja gjuj dikujna qëtë bombe, qështu që, a e kap në i kjerë. Qona va, kuku! Ikni se po kërset, ikni se po kërset, ikni se po kërset bombja, ikni se po kërset bombja, ikni se po kërset bombja! Kuku veç që që kena bo që të mbasi, ikni se po, granatiren nejt, në tona on granatiren, free hand. Polic, polic, që ashtu, veç, qërni qëfar bombardimi, qërni qëtë skenë,
Ku këqëre tash edhe i s'ken qëtu ka kokjerët policis. Edhe i s'ken këqërni qëtu, këqërni që të s'ken. Këqërni veç që të s'ken, veç këqërni. Çfarë granatimi, bombe, sa dush. Atja qëri ku jën t'u ik. O, kena mbas. Polic, granatiren zi, ikeni granate, bombardiren zi. Prej tona onde, ku, kjo polici nuk ka normal. Helikopteri po më gjunë, s'kom qka me bo, neve na vyn keri, edhe një plum na vyn edhe na milo durt. Edhe që na vrajten, mbas ton që tynve, bombardimeve, po shkojmë, po bojmë edhe i karakter tjetër. Wow, tash jom bo njeri, më varfum njeri që ka nevoj për pare, po i ka edhe bombat edhe krejt i ka me veti, qështu që kjo vynë veç me plaskit, qërën i veç, qëfar është, atë ta bojmë shpejt e shpejt një plaskitje, qka? Po në plaskitjen, shpejt, bravo, që kjo është, qëfar plaskitmit, kere specialist, njeri kur është unt, është në gjendje tonat mi bo, normal, hajnë numër një duhet mu bo, është në gjendje edhe me vra, po këshyrim tash, pajtim diçka bukur me vjedh, që tu që, ade që tash me vjedh këto, se kjo s'po na vynë mu, veç një minutë, ej, uje, që e ka bon, a e mirë, del jashtë, dhe shtë mikë, del jashtë, kjeri është jemi, a fshe, se as pasani, ka vënë sëmi, që kë njeri, veç me pas ga dorë, më bëjë 50 cent, unë e këshalon, si e kësha vjetë kjerin, veç kështë një qëfar kjeri, po shkojmë, direkt, diçka me bu me këto, kini me pa edhe vetë, qka veç ta këshyrim, qëtu ku ke kjo, po të vazhdojmë drejt, veç të vazhdojmë drejt, veç këqërni që ka gjendje me bo njeri më varfu, njeri që s'ka në kulmë bikry që ka kjo kjerë kështu kurse pas në po e ku ama e kum pa kështu që të Mercedes, po kurse kum pa që shtu të pimpiratu me kësi spoilera në bas del, bravo, faleminderit, femën me gra, ku ku, qëfar maqine, jash zakonisht e shpejt, kjo nuk ka normale, kjo është te për e mirë, unë zdi, a kini gra ju që si kjeri kështu me gjithë rrugës në jare, kjerë po kështu i pimpiratu me pimp me këto spoilera e këto sende, duheni me më thonë, më shkruni aty në komente, shumica për juve kanë me thonë po, pimp, baby. Oho, që kjo është? Katër policmenjere, në bazë, hinem, aeroplanën tëna undë, a kena me mbri na që tash me vjedhë një aeroplanë se njeri i varfëm duhet mi bo krejtë sendet, kur s'ki pare dush, qëre helikopteri, del, del, që kur të na dalin tash një, dhe tenka për bal e të nasojnë hava. Ajde jepi, kuku, a kemi pas kohë, a kemi pas kohë. Shtini rotat mrenda. Mdoket se, i lajtim durt, mdoket se, edhe pështum. Oh. Kur gjohi që s'ke që kjo, shok. Kur gjoj s'ke që kjo? Kjo ke, veç nga kanë prej këtja frym që tash. Bravo. Po që kjo është, qatë do me thonë njeri më varfu ku i ka pru veten, qëfar gjendje i ka pru veten me vjedh. E kini pasho. Qëre, plus me bo që si kërdina, ketu e ka për paka. Ku? I qitëm rotat. Oh,
Flutro, flutro. Shtini mranda edhe një shpicija zakonisht e madhe. Ade first person jer. Qim qa ka bën zban këtu në director mode. First person, po veç a e pa të shok. Ku e pru njeri veten, qfar gjendje kur s'ka pare. Sony, edhe njerë pju thëm. Po shkojmë me hub veten di kanelt. A poshtë zdi ku cilënon tash. Duhet mu këthy e hupen veten. Qështu që. Shkojmë të nelte edhe pebojmë një jump. Se ku zhvic që ky s'ka shpi. Që ky nuk ka kul mbi kry. Ky nuk ka ku me flejt. Ky ka bo kërdina në për qytet. Ky veç një zgjidhje është me marrë që aeroplan me shku në hon ose me afut kështu. Po ky e ka zgjidhë që të rrug shok veç këqërën e njerin që është pa shpresa, pa sende për jetë. Po mos haroni me bo share, mos haroni me bo like, mos haroni me komentu, mos haroni me bo subscribe shok. Qysh ko mura pa plesë në tokë që ky. Po presim, pinelti të të ro, a do të pështon, a do të pështon, a do të pështon, a do të 3, 2, 1, tungë!